Vëllë dhe motra, e diela e sotme përkon edhe me një festë të veçantë, siç është ajo e jetë ndërrimit të ungjillorit Joan, që ishte edhe një nga nxënësit e Zotit, edhe apostull njëkohësisht. Madje ishte më i riu nga apostullit, por jetoi më gjatë nga të gjithë të tjerët. Ashtu si që edhe Zoti e kishte profetizuar, ose thënë më sakt, sepse për Zotin të gjitha janë të ditura, por ja u bërë të qartë apostujve të tjerë, po edhe neve më pas që ta dinim, që Zoti kishte lënë një mesaj, një dëshmi të veçantë të Joanit, ati të dashurit të ti, që ishin edhe kushërinj në të njëjtën kohë me Zotin Krisht, sipas mishit, i cili do të jetonte një jetë gjatë, dhe ndryshe nga apostujt e tjerë që të gjithë u martirizuan, Zoti kishte rezervuar një tjetër mënyrë. Dhe sigurisht, sipas traditës ne e dim që Shën Joani jetoi një kohë të gjatë, rreth moshës 100 vjeçare, dhe e dim gjithashtu që në fund të jetës së tij ai shkroi edhe librin e zbulesës. Atë libër aq të bukur, edhe pse është aq i vështirë për të kuptuar, dhe madje është një nga dy librat në shkrimin e shenjt, i cili nuk lexohet në kishë, për shkak të vështirësisë që ka për të kuptuar ai, dhe sigurisht të rrezikut për të keq interpretuar. Por kisha, kur mori librin e zbulesës, atë zbulesë që Zoti i dha Shën Joan Ungjillorit, kur ishte në ishullin Patmos, në Greqi, ishte një ngushëllim i madh për të gjithë të krishterët, për ata që jetonin në kohën e Shën Joanit Ungjillorit, i cili ishte i vetmi apostull që ishte ende gjallë, dhe disa mendonin që Zoti do të vinte në kohën që apostujt ishin ende gjallë. Por libri i Apokalipsit ishte një kushëllim i madh, sepse na tregon në rast të parë që historia e gjithë botës nuk ecën rastësisht, por çdo gjë është në planin e Perëndisë, dhe gjithçka që ndodh është Zoti që e lejon, sepse çdo gjë punon për të mirën tonë. Madje edhe ato fatkeqësi, edhe ato ngjarje të vështira në historinë e njerëzimit, të gjitha ato synojnë që njerëzit të pendohen e të kthehen tek Perëndia. Dhe gjithashtu libri i zbulesës na jep të kuptojmë që në fund fare është Zoti ai që do të vijë edhe do të gjykojë të gjithë njerëzit. Ky është një ngushëllim i madh për të gjithë të krishterët që jetonin në kohën e apostujve, por sigurisht edhe për të gjithë të krishterët më pas, të cilët edhe ne kemi këtë besim edhe këtë gëzim që historia e njerëzimit është në duart e Zotit. Shën Joani, ndoshta jo dhe rastësisht, është quajtur edhe ungjillori i dashurisë. Në rast parë, sepse siç na thuhet edhe në Ungjill, Joani ishte edhe më i riu nga apostujt, ishte edhe kushëri me Zotin, kishin dhe një lidhje gjaku pra, por gjithashtu kishin dhe një dashuri të veçantë për Zotin, që kishte Joani, por dhe ai kishte një siguri që Zoti e donte gjithashtu në mënyrë të veçantë, sepse kjo është mënyra që ai e shpreh në Ungjill, kur thot për veten e tij, ai nxënësi që Zoti e donte. Ai kishte sigurinë pra që Zoti e donte. Dhe për këtë arsye, në një parë mënyre, edhe në Ungjillin, ose në Ungjillin e tij dhe në letrat e Shën Joanit, shohim shumë bukur këtë shprehje të dashurisë. Dhe ndryshe nga të dielat e tjera, meqense përkohej kjo feste fjetjes së Shën Joanit me ditën e diel, Ungjilli edhe letra e apostujve nuk janë sipas të dielave që janë të përcaktuara, por i referohen festës së kësaj dite, ose ngjarjes dhe këtij personazhi të kësaj dite.
Ungjilli është sipas Johanit dhe na flet në momentin kur Zoti është kryqëzuar dhe në momentet e fundit i beson në nënën e tij, beson në nxënësit e tij të dashur, Johan. Prandaj është kjo dashuri dhe i lidhje veçantë e tij me Zotin, edhe me nënën e Zotit. Ndërsa letra e apostujve sigurisht sot është nga letrat e Johanit, edhe është letra e parë që apostulli Johan është letër e përgjithshme. Edhe është një letër shumë e bukur, edhe siç e dëgjuam edhe në momentin kur lexua nga psalti, na flet për dashurinë. Edhe shumë bukur na thotë se si dashuria thotë është nga Zoti. Edhe pse Perëndin askush nuk e ka parë, por Shën Johani na jep një kriter se kush janë ata që me të vërtetë e besojnë Zotin ose me të vërtet e kanë shijuar Zotin. Dhe pa dyshim ata që e kanë shijuar Zotin janë ata që kanë brënda tyre dashuri. Edhe në thotë Shën Johani, asnjë se ka parë Perëndin dhe njëherë. Nëse duam njëri tjetrin, Perëndia që ndronë në ne dhe dashuria e ti është e përsosur në ne. Këto fjallë janë shumë të bukur dhe kjo pjesë sigurisht edhe pasazhet të tjera të kësaj letre janë shumë të bukura. Edhe pak më lartë të thotë gjithashtu që nëse ti e urren vëllain tënd, thotë që e sheh. Si mund të pretendosh që do Perëndin të cilin nuk e sheh? Pra lidhja midis Perëndis, dashurisë dhe përkushtimit edhe besimit tek Zoti është aq shumë ngushtë e lidhur me dashurinë, respektin edhe diçka tjetër që mund kemi për njëri tjetrin. Ose ta themi ndryshe, është e pamundur ta njohim Perëndin nëse ne do të urrejmë njëri tjetrin. Nëse ne nuk do kemi përdollim për njëri tjetrin, nëse neve nuk do arrijmë të duam njëri tjetrin. Madje Zoti na ka nxitur që vetëm të duam njëri tjetrin. Që jemi të gjithë besimtarë, besojmë të njëjtën gjë, por duhet të duam edhe ata që ndoshta nuk besojnë fare tek Zoti ose që janë edhe kundra Zotit dhe mund të jenë edhe kundra nesh, që mund të konsiderohen si armiqt tanë. Po janë armiqt tanë jo sepse ne i konsiderojmë ata armiq. Ata mund të jenë armiq të besimit, mund të jenë armiq të Ungjillit, po nuk janë armiqt tanë. Ata mund të na konsiderojnë ne si armiq, por ne nuk kemi armiq. Ne kemi vetëm njerëz për t'i dashur e për t'i vlerësuar, sepse ata janë ikona e Perëndis, janë shëmbulltyr e ti. Nëse ne urrejmë një njeri, ne kemi urryer ikonën e Zotit. Kemi urryer radh par veten tonë, sepse dhe ne jemi njerëz, po si ata. Dhe dyta, kemi urryer veprën e Zotit, që janë ikona e ti. Detyra jonë, edhe angazhimi ynë, edhe qëllimi i jetës tonë është pikërisht dashuria. Për këtë arsye, Shën Johani është kaq i përqendruar dhe i palëvizshëm në qëndrimin e tij të dashurisë. Ai gjithmonë më tepër na e bën të qartë që Perëndia është dashuri. Dhe kush është në dashuri është pikërisht në Perëndin. Dhe nuk ka mënyrë tjetër për ta kuptuar Perëndin, nuk ka mënyrë tjetër për ta perceptuar atë, për ta shijuar Perëndin, në qoftë se ne brenda vetes nuk kultivojmë dashurinë. Perëndia është tek dashuria. Dhe kjo është fatkeqësia e njerëzve. Sepse shumë njerëz edhe besimtarë dhe ne që jemi këtu, mund pretendojmë edhe mendojmë që besojmë tek Zoti. Por nëse ka një kriter për ta sprovuar besimin tonë, sa realisht të besojmë tek Zoti, ose sa ne ndjejmë Zotin, është pikërisht, edhe kjo është e rëndë, po ta mendojmë mirë, ose është shumë e fort. Dashuria jonë për Zotin është e njëjtë sa kemi dashuri për njëri tjetrin. Të mos na gënjej mendja. Dhe kjo me të vërtetë është shumë e fort, po ta mendosh që sa pak ndoshta ne duam njëri tjetrin. Sa pak ne mendojmë për njëri tjetrin, sa pak ne vlerësojmë njëri tjetrin, sa pak bëjmë për njëri tjetrin. Dhe kjo është një varfëri e madhe shpirtërore
A minha preferia amada é de njohja në Zotin. Për këtë arsye unë gjilli i sotëm për veçanërisht letra e Johanit që po flasim, na përqendron në thelbin e besimit. Në thelbin se kush është Perëndia, si mund ta njohim atë dhe si mund ta ndjejmë Perëndin. Në këtë është e përsosur thotë dashuria me ne, që të kemi guxim në ditën e gjykimit. Sepse siç është ai, kështu jemi edhe ne në këtë botë. Frikë nuk ka në dashuri, por dashuria e përsosur e nxjerr jashtë frikën, sepse frika ka mundim. Edhe ai që ka frikë nuk është i përsosur në dashuri. Ky është gjyqi përpara Zotit. Dhe kjo është përballja me Zotin. Është shumë e thjeshtë. Zoti është dashuri. Nëse ne duam të kemi pjesë me Zotin, na duhet që të heqim dorë nga egoizmi ynë. Na duhet që të rrezikojmë veten tonë. Të heqim dorë pra nga çdo gjë që na ndan nga tjetri. Ne duhet ta lavdërojmë Zotin që kemi njëri tjetrin. Sepse kjo është mënyra më e mirë, më e saktë, më e sigurt që ne kuptojmë nëse e duam Zotin apo jo, nëse duam të afërmin ton. E ta duash të afërmin në fakt nuk është e lehtë, ashtu do e bënim të gjithë. Dhe ne e dimë vetë se nuk është e lehtë. Ato që tha më përpara, që ne shumë pak nëse e duam njëri tjetrin dhe shumë pak e vlerësojmë njëri tjetrin. Por kjo është mënyra më e bukur edhe më e thjeshtë për ta njohur Zotin dhe për ta ndjerë Zotin, duke pasur dashuri për njëri tjetrin, duke pasur dashuri për të gjithë botën. Edhe në jetën e shumë shenjtorëve, shumë asketëve të ndryshëm, të cilët mund të dukeshin sikur i largoheshin botës, po jo se urrenin botën, domethënë njerëzit e botës. Mund të urrenin mëkatin në botë, por i donin njerëzit. Dhe madje një asket ose një murg, një etër pra i shkatë të tjerës, mund të konsiderojë që kishte arritur një shkallë të lartë të shpirtësmërie, nëse ai fillonte dhe lutej për mëkatet e botës. Kur ai lutej për mëkatet edhe për gjithë botën, kur zemra e tij vuante për të gjithë njerëzit. Kur lutja e tij nuk ishte më për veten e tij, por lutja e tij ishte për të gjithë njerëzit. Dhe kjo temë është shumë e bukur. Dhe na nxit neve të hidhemi në një det dashurie. Të heqim dorë pra nga vetja jone dhe të afrohemi në dashurinë e Zotit. Aty do fillojmë ta kuptojmë pak më mirë gjithçka që Zoti shkruan ose më saktë na vjen nga fjalët e Zotit në shkrimin e shenjtë. Aty e kuptojmë pse Zoti na jep shumë porosi. Pse Zoti kritikon shumë herë njerëzit? Pse Zoti lufton në egoizmin tonë? Është pikërisht ai i na ndan nga dashuria e Zotit. Edhe sa herë që bisedoj me bi shpirtëror, me bija shpirtërore, me vëllezër e motra më Krishtin, për herë i nxis që brenda nesh mos kemi urrejt. Brenda nesh të falim njerëzit. Sigurisht që ka njerëz të vështirë, ka njerëz që mund të jenë sjellur jo mirë me ne. Po patjetër që dhe ne jemi sjellur mirë me shumë të tjerë. E gjë e parë është të kërkojmë ndjes të gjithëve, t'i falim të gjithë. Dhe shpesher për të arritur që të mos i urrejmë njerëzit, se të fillojmë njerëz mos i urrejmë. Pastaj duhet të fillojmë që t'i respektojmë. Edhe në fund ndoshta të arrijmë që dhe t'i duam. Por gjë e parë është që të mos i urrejmë njerëzit është të gjejmë forcë edhe t'i falim. Edhe si do i falim? Do i falim pikërisht sepse duhet të na dhimbsen. Ne duhet na vi keq për ata njerëz. Jo të gëzohemi për ata njerëz. Madje si shpeshherë tregon edhe në një rast Shën Porfiri, i sapo shëndëruar, i cili në një moment dikush e shqetësonte me një muzikë të lartë aty në vendin ku jetonte kështu. Edhe aty ndodhi diçka e keqe. Dhe Shën Porfiri u ndjen keq sepse thoshte mos ndoshta Zoti lejoi të ndodhte diçka e keqe atij sepse unë ndjeva keq për të, unë u shqetësova nga ai person. Edhe ai e ndjen vetën fajtor.
Dhe në një farë mënyrë është një shembull i bukur për ne për të kuptuar që ne më tepër do të ndjejmë keqardhje për njerëzit se sa duhet të irritohemi me ta. Nëse ne do kemi keqardhje për njerëzit, atëherë as nuk do ngutemi që t'i gjykojmë. Ne mund të dënojmë veprimet e tyre. Mund mos jemi dakord me veprimet e tyre, me mëkatet e tyre. Por si njerëz ne duhet të na dhimbsen, sepse dhe Zoti të dhimbson. Nëse brenda nesh do na dhimbsen, dhe nëse gjithashtu do fillojmë të lutemi për ta, zemra jonë do të ndryshojë. Do të kuptojmë që nuk jemi aq shpejt për të gjykuar, do jemi më të shpejt për të falur, po do jemi edhe më të transformuar për të parë gjërat ndryshe. E të kuptojmë që Zoti i do njerëzit shumë herë më tepër. E megjithatë Zoti i lejon të ndodhin dhe mëkate, të ndodhin dhe gjëra jo të mira në jetën tonë. Po i lejon sepse Zoti kërkon të na mësojmë nga ato. Kështu që ne nuk duhet të shqetësohemi më tepër se duhet, as nuk duhet të irritohemi më tepër se duhet. Por duhet të kuptojmë urtësinë e Zotit. Dhe urtësia e Zotit, siç e thotë Shën Ioani, është dashuria e Tij. Dhe aty ku ka dashuri, nuk ka as frikë. Dhe nëse ne nuk duam të kemi frikë nga njerëzit e tjerë, nuk duam të irritohemi nga njerëzit e tjerë, është pikërisht nëse do arrim të duam ata. Në momentin që do i duam, nuk do i kemi më as frikë. Dhe do i durojmë edhe mëkatet e tyre, edhe gabimet e tyre, edhe çdo armiqësi që mund të kenë njerëzit ndaj nesh ose ndaj besimit ton. Shën Ioan Ungjillori, ky shenjtor i dashurisë, mbetet kaq domethënës në esencën e besimit të krishterë, besimit tek Zoti, por edhe në nxitjen tonë për të dashur njëri tjetrin. Amin.